Të nderuar shikues, sonte në kuadër të emisionit Argument Plus, i ftuar është kryeministri i Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, me cilin do të diskutojmë për të gjitha zhvillimet politike në vend e me tekst të veçantë për taksën dhe procesin e dialogut me Serbinë. Zoti kryeministër, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se gjem, Leonora, faleminderit. Kryeministër, presioni për heqjen e taksës po rritet vazhdimisht si nga ana e SBA-s, po ashtu edhe nga ana e BE-s. Madje përfaqësuesja e lartë e BE-s, Federica Mogherini, ishte e prerë se nuk do të ketë asnjë takim mes palëve derisa nuk hiqet taksa e vendosur ndaj Serbisë. Si e shihni ju gjithë këtë presion që po i bëhet Kosovës për heqjen e taksës dhe cila do të mund të ishte rrugdalja nga kjo situatë? Po mendoj se këto e shpjegon më së miri pesha e proceseve. Cili proces ose cila temë është më e rëndësishme, nëse dialogu është i rëndësishëm, edhe ka interesa jetike për stabilitetin e rajonit, atër nuk e shoh pse taksa është pengesa. Pra ne kemi kalu mbi plot pengesa tjera për me pas dialogin kalumen. Pra nëse zonja Mogherini e ka me rëndësi dialogun, ose është i rëndësishëm, atëre besoj që do të vazhdon dialogu. Nëse dialogu nuk është i rëndësishëm, pra që ka më me rëndësi heqja e taksës, në kupton atëherë nuk është qëllimi të dialogu, po është qëllimi vetëm të një favor ndaj ekonomisë së Serbisë. Edhe bazun te, pra atëherë na konfirmon ne të drejtën që me mbajt taksën. Po presionin e SBA-ve, zoti kryeministër, si e shihni, patëm edhe anulimin e vizitës generalit të Ajovës, Timothy Orr, më pas në adresë të liderëve erdhi një letër nga Departamenti i Shtetit Amerikan ku tërhoq vërejtjen që nëse nuk hiqet taksa do të ketë edhe shkurtim të raporteve, edhe sanksione në fushën e sigurisë në aspekte të tjera. A guxojmë të prishim raportet me SBA-n për shkak të taksës dhe a mund të jetë pikërisht taksa ajo që mund ta vë në dyshim raportin e Kosovës me SBA-n? Tani Amerika, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë të njohura në botë si përkrahëse të pavarësisë Kosovës, të sovranitetit shtetit tonë, edhe për fat mirë këtë e konfirmoi edhe presidenti Trump në letrat, qoftë në letrat dërgu presidentëve për dialogun, por qoftë po ashtu në letrat për urimet, për shtetësinë, për ditën e shtetësisë. Pra, sa i përket Amerikës ka, ajo që jetojmë tani është një qëllim i Amerikës, pra me siguru një balans pra në qasje, mos me qenë vetëm pro Kosovës, po me qenë pro rajonit, pro një marrëveshje, edhe në këtë rast edhe Kosova pra është ta quaj ashtu në disa obligime, ose përballet me disa obligime. Mirë po ekziston një vakum në mes të pozicionit Kosovës sot edhe finales e një marrëveshje me Serbinë. Dhe nëse ne nuk e mbulojmë këtë vakum me qëndrimet tona, me pozicionet tona politike, Amerika e ka të pamujshme në fund me mbulu vakumin ose ata mungesën e caktume, edhe kësaj marrëveshje finale mundet me qenë jo e favorshme për Kosovën. Pra, kursi politik që ka qeveria e vendit edhe unë, nuk e ka qëllimin pra me qenë kundër Amerikës e me i prish raportet, disa agenda ditore, javore ndryshojnë, pra si rasti i këtyre vizitave ose i disa veprimeve tjera. Mirë po ajo marrëdhënia strategjike Kosovë-Amerikë nuk ndryshon. Nuk e shihni këtë ju si lloj sanksioni, anulimin e vizitës së generalit? Janë to veprime reale, pra thash disa agenda, disa zhvillime ditore, javore, mujore, ndryshojnë pra dinamikat e caktuara. Mirë po jo në pozicionin strategjik. Tashom, çka është pozicioni strategjik se ne kanë nuk e bojmë këtë dallim. Kosova nuk rreshtohet pro Rusisë, në asnjë temë botë. Kosova nuk rreshtohet pro Kinës, në asnjë temë botë. Kosova nuk rreshtohet pro kundërshtarëve të Amerikës, në asnjë temë botë, si rasti i Venezuelës. Kosova ishte ndër vendet e para që e shprehu dëshirën për demokracitë e Venezuelës edhe e murë qëndrimin se Maduro duhet shkon, që është i dallim me Serbinë. Pra, nuk kemi prishje të marrëdhënie me Amerikën. Po si ti spjeguat Amerikës kjo, me që edhe Amerika e ka nxjerrë si kusht heqjen e taksës, si kryeministër, si ti sqarohet qëndrimi, pozicioni i juaj në këtë rast, sepse presidenti dhe kryeparlamentari Veseli janë për pezullimin e taksës për 120 ditë. Ndërka që ju po këmgullni që taksa të mbetet në fuqi derisa Serbia ta njoh Kosovën.
Si mund të zbërthehet gjithë kjo situatë dhe cila do të ishte formula e zgjidhjes së problemit, marrë parasysh qëndrimin amerikan në këtë rast? Është shumë e thjeshtë. Është një vendim që është marrë në bazë ligjeve të Kosovës, në bazë kushtetutës, në bazë drejtës Kosovës, një veprim pra mbrojtës, pra një alat i Amerikës, në këtë rast Kosova, ka marrë një veprim mbrojtës, ka fqivi vetë, fqi cili është i reshtuar me ata që janë kundër Amerikës, në rastin konkret me Rushinë dhe të tjerë. Kjo nuk e prish marrëdhënien strategjike me Amerikën. Mund ta prish ndonjë veprim ditor, agjendë ditore, javore, mujore, por nuk e prish marrëdhënien strategjike me Amerikën. Ka mujt me e prish marrëdhënien strategjike me Amerikën, vendimi që na me dal kundër ligjit, si ishte rasti i abrogimit të ligjit për gjykatën speciale, por ky veprim i sotëm, pra nuk e prish marrëdhënien strategjike Kosovë-Amerikë. Pse? Është veprim ligjor, kushtetues, pra në kuadër të normave që kemë ra dakord ne dhe Amerika për marrëdhëniet tona bilaterale. Nuk është një veprim që i është dedikuar Amerikës apo ndonjë aleati të përbashkët ta zonë Kosovë-Amerikë, por është një veprim që i është dedikuar një kundërstari, mos ta quaj armik, po që ka pozitë armiqësore ndaj Kosovës, që është Serbia, e cila me parët që i fiton duke shit në Kosovë blen armë të armiku i Amerikës, në këtë rast të Rusia në Moskë. Nëse dikush beson që këto veprime tonat i prishin marrëdhënie strategjike me Amerikën, atëherë ose s'po e lexon mirë politikën, ose ka hallin po ashtu të ndonjë aspekt tjetër. Pra mund të prishen disa veprime, disa agjenda ditore, javore, mujore, mund të mos shkojnë në një vizitë në Amerikë. Po. Mund mos vjen. Pati anulem edhe të vizës. Po, mund mos vjen një vizitor, por kjo nuk e ndryshon, pra përcaktimin edhe marrëdhënie strategjike Kosovë-Amerikë nuk i ndryshon, ju siguroj këtë. Po atëherë pse ka një alarm brenda spektrit politik edhe brenda një pjese të opinionit publik se mund të priqen raportet me Amerikën? Na jemi në komunikim të vazhdueshëm me Amerikën, jemi në komunikim me Shtëpinë e Bardhë, me Departamentin e Shtetit, me mekanizmat, me Këshillin Kombëtar të Sigurisë, me Senatin, me Kongresin, me të gjithë. Pra bisedojmë, shpjegohem, është e vërtet që kemi një pozicion, pra një ndryshim mendimesh në një veprim. Pra është një veprim i vetëm, në të cilin Kosova ka qëndrimin e vetë, në këtë rast qëndrimin për taksën ndaj Serbisë, por ka një listë të gjerë të temave, për të cilat kemi mendim të njëjtë dhe jemi në punë bashkë. Keni përmendur edhe mundësinë e futjes së taksës në kuadër të agjendës së dialogut, kryeministra, e sheni edhe këtë si zgjidhje që të filloj procesi dialogut dhe gjatë bisedimeve të trajtohet këtë çështje. Ato tash edhe më herët, unë nuk e di më se ajo këmbgulja që me u hek taksa për me u kthy tavolina, po del që taksa është më e rëndësishme se sa dialogu. Nëse është taksa më e rëndësishme se dialogu, atëherë pse na me humb më të rëndësishme për një proces që ka më pak e rëndësishëm. Shihni, kine parasysh, du të lexon qytetari ynë, politik bërshi, mendimtari, analisti. Nëse taksa pas ka kaq shpesh, sa për shkak të taksës, nuk po ndohet ka marrëveshja, ose s'po ndohet ka procesi dhe marrëveshja, atëherë shihni, me pesh që ka taksa se krejt dialogu dhe marrëveshja në fund, si mbas kësaj se si është dhëna në shi cilës temë, si pas një logjike të zakonshme, nëse procesi, pra dialogu është më i rëndësishëm, edhe aty është zgjidhja, pra marrëveshja, atëherë taksa nuk ka pse me qenë më me pesh saj proces. Fakti se është nxjerr taksa e para dhe kaq me pesh, flet diçka, shpjegon diçka. E ka bërë një efekt kjo. Jo, unë mendoj se është situata më e thjeshtë. Unë mendoj se taksa e ka zbuluar strategjinë e Serbisë. Strategjia e Serbisë deri me tani ka qenë kthehen në dialog, flasim, takohem një herë, dy herë, pastaj hidhrohem se na keni arrestu xhuriqin aty kanë, edhe vazhdojmë me vitet tëra, duke e zbejë Kosovën, një dialog që është pa epilog, edhe kësaj. Ne kemi kuptuar këtë strategji, për këtë, kundër kësaj strategjie, koha duhet t'i kushton dy palëve. Pra na kushton ne, se s'kem marrëveshje finale, dhe ne kemi interes për një marrëveshje finale, për një reciproke obligative ligjore, për këtë kemi votu delegacionin shtetëror, për këtë kemi platformën pra shtetërore, mirë po tani kushton koha dhe Serbisë.
Mirë po, problemi është mos unifikimi i qëndrimeve pikrisht për taksën, zoti kryeministër, dhe a e dëmton kjo procesin dhe vendosmërinë tuaj që taksa të qëndroj? Shi që shumë ma mirë do të kishte qenë të ishim bashkë, ashtu që kemë vendosë njëherë, për atë që ta votojmë taksën bashkë, të gjithë aspekti politik në pjesë e koalicionit qeverishës, atër nuk është dash dali me mendime ndara, derisa s'kemi d'akordim. Pra është dash me uprit, nëse kemi një d'akordim, s'kem pas nevojë as me folën publik shumë, po në qeveri kishim marrë një vendim që fadin atyre qoftë. Mirë po pa d'akordim të gjithë atyre që kemi marrë pjesë, se të zonë edhe unë është dash me votu për taksën, edhe jemi pra në vendimarrje të përbashkët, atër s'ka që nuk është mirë se kemi dalë me ide shpejt, pra si me vefru ma tuti, është dash me uprit, kjo është një vendim i qeverish, me gjithate duhet me alon qeverish vendimin. Po, kryeministër, kur u pa efekti i taksës, sidomos në opinion, ishte një vendim që u mirë prit, pa dyshim nga shumica e qytetarëve të Kosovës, si një masë e merituar që u konsiderua ndaj Serbisë pas agresionit që bëri kundër antarësimit në Interpol dhe në proceset tjera të vazhdueshme. Ishte një farë gare për të marrë meritat e dhënjes së taksës. Kryeparlamentari tha se ideja e tij ishte që taksa të jetë 100%, dhe ju e zbatuat atë si kryeministër, po tash doli diçka tjetër, doli një luhatshmëri, një tentim për tërheqje. Si e shihni ju gjithë këtë, dhe a mund quhet kjo një farë gare mes partnerëve të koalicionit për çështjen e taksës? Shi që tash këto pak rëndësi ka, do të thotë kush edhe si rëndësi ka të jemi të qëndrueshëm procese. Nëse ne japim shembuj të kthimit hapave prafa, atëherë mund na kërkohet edhe në marrëveshjen finale që të bëjmë hapa prafa. Ne du të dërgojmë një porositë qartë që jemi të qëndrueshëm, kemi vizion, pra nuk o fjala për trimërije, për guxime, që po mundohen në rast të caktuar me interpretu njerëz, po ka të bëjmë me vizion, si do me mëri në një marrëveshje finale kualitative, që është e mirë edhe për Kosovën, nuk po thojmë e keqe për Shërbinë, po që ne mujmë me jetu me te. Unë mendoj që këto oscilimet e ka paskoshme tonat edhe mos qëndrueshmëria në proces nuk janë sinjalet mira. Veseli ka thënë se taksa veçmë e ka bërë efektin e vetë dhe se tash ajo po bëhet për konsum të brendshëm. Si e vlerësoni këtë deklaratë të tij? A ka elemente populizmi brenda vendimit për taksën, zoti kryeminist? Populizm është dëgjon politik. Çdo gjë që bëjmë e ka një element të populizmit. Po për shkak të populizmit ose të popullit edhe politika bëhet. E nëse ne ja kemi mundësu qytetarit tonë, pra ai parën e vetë, mos me çu më në Serbi, po mu rrit prodhimi vendor, mu shtu vendet e funës, me u rrit kualiteti i venit, vetdia besha, atër kjo është një populizëm i shëndetshëm, ka populizëm të shëndetshëm, e ka populizëm që është me dom për vendin. Taksa është populizëm i shëndetshëm? Është, mas pari, veprim i legjitim, ligjor, i një qeverijet një vend i sovran të rashti Kosovës, me mbrojt veten nga një vend tjetër, nga fuqia ekonomika ati vendit, nga paret e ti që i ka shfrytzu edhe i shfrytzon ende me shku me lobu kundër nesh, shkon me ble armë, sistem të armatimit në Moskë. Pra nuk e kuptoj këtë spjegim. Unë e kuptoj njerëz që nëse kanë marrë një qëndrim politik se duhet me u pezullu taksa, mos e dëmto efektin e veprimit. Për shembull tash isha bojnë fushat, qysh taksa mos ka efekt, qysh ka kontraband, qysh o kështu, po mirë, mëse s'pas ka efekt atër pse po mërziti, lene pra. Mëse s'pas ka efekt këtu, po bëj ka kontraband, po hy ka malli servizet qysh, atër pse i ka kap zorin të naont me hek. Në fakt e vërteta është ndrysh. Taksa o ka jef efekt, tjerëzakonshëm, kam vizitu kompani vendore, që kanë deklaru 25% rritjet prodhimit edhe tregut shitje, numër të punësumve. Isha në Pestov, e të regoj ke me shifra, si ka ndodhë rritja ekonomike për te. Pestov ashtu në Vushtri, efekti taksës. Gjithë kund, çdo prodhues i venit, ka rritje të tregut, pra ja blen ma shumë mallin, ka rritje të prodhimit, ka rritje të punësimeve. Nëse ky nuk është një efekt
për që dhe na kem nevoj, atër për shka tjetër na egzistojmë si politik, pra është gabim me shku kësaj rrugë, taksa e ka dhënë efektin edhe në Serbi, që qani është një vend që me arrogancë o sjellë kundër nesh, ka bohajgare me ne, ku na kanë prapsu prej Interpolit, nuk na kanë talë veç ne, edhe shefat e shteteve të botës. Nuk është mirë me hek dorë nga vetvetja, nuk është mirë me bo hafat prapa na kanë lënë kështu si 20 vjetë, që që ne duhet të ecim para. Dhe ju jeni i vendosur ta çoni këtë çështje deri në fund? E shoh se kjo interpretohet në mënyrë ndryshe, nuk ka të bëjë kjo me vendosmëri. Unë kam obligim, sa jam në përgjegjësi politike nacionale, me ecë agjendën e vendit tim përpara, jo me kthy prafa. Ne hap prafa, e kthem Kosovën prafa. Një pezullim, sa do i vogël, do t'i kuptojmë pasojat atij pezullimi. Çka ndodh? Do ne humb peshën ky proces. E vetëm një herë që na guxojmë me bë pezullim. Të kësaj takse, atë jo për 120 ditë, si po thonë da, po për 1 javë, 10 ditë, 2 javë, nëse është një kontrat, e para d'akordume mes Kosovës dhe Serbisë për njohje reciproke. Aty përfshihet tregtia e lirë. Teja kem kërkuar dhe komisionerit tanë që ta përgatit kapitullin e tregtisë lirë Kosovë-Serbi, që ku ta kemi një marrëveshje finale, edhe ai kapitull është pjesë. Po nuk guxojmë me bëj eksperimente tjera. Zoti kryeministër, kur jemi te ajo që thatë se taksa ka prodhu efekt me rritjen e prodhimit vendor dhe në për kompanitë që ju keni vizituar, ju kanë treguar me shifra për efektet dhe rritjen e prodhimit, po ashtu edhe në punësim. Por ka ankesa se në treg është vërtetur një rritje e çmimeve në disa produkte ushqimore. Këtë sa po mundoheni ta mbani nën kontroll si qeveri, një që mos të dëmtohet qytetari i Kosovës? Që një rritje në bazë të shkallës inflacionit është e pandalshme. Do në çdo vit afërsisht ekziston një përqindje caktuar me rritje çmimi poshtë, si inflacion, si rritet kosta e eksportës. Ne kemi hashë edhe në disa vefrime tjera, edhe ato jemi duke trajtuar me kujdes. Pra duke komuniku direkt me ata prodhues, me ato kompani, me ata njerëz, nëse ka ndodhur rritja e çmimit, për shembull me këta të grurit, kemi biseduar disa herë me prodhuese, përpunuese, me radhë. Kemi biseduar me kategori tjera që mos me lejue rritjen e çmimeve, për shembull nuk është rrit çmimi i rrymës ende. E prej që jam në qeveri, pra prej shtatorit 2017 s'ka rritje të çmimit të energjisë në Kosovë. Pra kem voni kujdes në mbajtje të dinamikës mbrëmshme. Rritjet e çmimeve të lidhura me taksën janë keq përdorim. Pra nuk rritet kostoja, se landa e farë që vjen prej Serbisë mund gjinet në treg, edhe prej prodhuesve tjerë, pra janë keq përdorim. Po, a ka kontroll të mjaftueshëm të inspektoratit? Jemi në punë. Do të thotë nuk po thojmë se gjendja është e mirë, po jemi në punë. Sepse është vërtetur ngritja e çmimeve te disa artikuj bazë ushqimor dhe kjo sigurisht është në disa produkte ditore ushqimore, si patatja për shembull, disa produkte të tjera që kemi hasur si vërejtje të qytetarëve, po të cilat produkte i mbulojnë nevojat e përditshme të qytetarëve dhe kjo sigurisht duke pas parasysh gjendjen sociale pak mund të jetë e ndjeshme. Po, për shembull patates disa kem importu, për shembull nëse kemi importu prej Serbisë, po kryesisht disa rritje çmimeve janë ose sezonale, ose janë edhe keq përdorim, pra se s'ka kryesisht problemi ka qenë te gruri edhe te metalet. Pra se metalet kanë peshë madhe transportit prej më largë e rrit koston e transportit. Për këto dy kategori jemi interesu, armatura për ndërtim e metal, pra për këto dyat jemi interesu, po jo të siguroj që na kemi vlerë prej Serbisë, bloka që marrohen prej dhe me i marru shtëpia. E çdo gjatë kësaj natyre e kemi pru prej Serbisë. Shkoni pyetni sot fabrikat e Kosovës, sa punëtori kanë marrë më shumë, edhe si është gjendja. Pastaj shiqoni ideja se po hyn malli trafiku. Ne nuk kemi bërë zhurmë, po Pikërisht këto duat të ndërlidhem me deklaratën e ministrit të tregtisë Serbisë Rasim Ljajić, i cili ka deklaruar se mallrat nga Serbia po hyn në Kosovë përmes Kroacisë dhe Maqedonisë, sidomos gruri edhe disa produkte të tjera, të cilat nuk janë potencuar në këtë rast, po paketohen në Kroaci dhe në Maqedoni dhe po shiten në Kosovë si produkte të këtyre dy vendeve. Sa keni kontroll edhe këtë pjesë? Ekzistojnë normat ligjore që e rregullojnë sa tjetërsohet ai mall. Për shembull, nëse ka shku nga Serbia në Kroaci, çka duhet me ndohë me atë mall për me u qujt me origjinë nga Kroacia, janë ligje. Kushdo që si aplikon çato, s'muje shtin një mall, muje çon Kinë, po s'muje shtin Kosovë. Se origjina e mallit
ekziston, pra duhet me u rregullue. Pra, nëse është ashtu, që ka thonë zoti Lajç, atëherë pse po flasim më për taksën? Po e dojmë, nuk po bëjmë bisedë më. Edhe Por ai ka pranuar se megjithatë efekti i humbjeve është për 3 muaj rreth 90 milionë euro. Unë e di, prej momente që ka filluar një kampanje të asom me hek taksën, unë e di që është një kampanje bukur e gjanë, edhe mediale, edhe politike, edhe komerciale, edhe ku dion, edhe është e logjikshme kjo. Nëse ka njerëz që mendojnë që taksa do të më pezullu, dhe gjithë ata që mendojnë që taksa do të më pezullu, unë i shoh gjithë ato media, ata miqat, ata dashamie të aktivizuar për këtë koncept. Mirë, po nuk ka dërë që aktivizohen për idejen e pezullimit, po mos e dëmtoni pra efektin në ekonominë e juaj. Pra kjo taks ka efekt, për shkak se sot... Edhe efekt ekonomik edhe politik? Shqyqeni, po flasim për ekonomik. Unë i kam pyet njerëz. A mund është ti me e marrë një mall, përderisa Kosova ka vendosur taks, aty është flamuri i Serbisë. Ka thonë, s'ma merr dora, falta. Kjo është arsyeja, pra, mos harroni tani, unë nuk thamë që na duhet me qenë, s'po di që me thonë, nuk kem ndërtuar një koncept të izolimit ekonomik. Mirë, po përderisa Serbia politikisht është armiqësore ndaj nesh, atëherë s'mundet me shit me zërt të na. Aje bjen si me ta shit me zërt ty madhe. Pra hekja e taksës është si na detyru ne me zërt. 100 këqia fona i vonë edhe me shit të na. Jo, nëse s'jemi me s'kime mujt me shit të na. Dhe ka shkaktu kjo një efekt edhe në popullsinë vetëdijsem, shihet një mobilizim i qytetarëve që t'i shmangën produkteve të Serbisë. Nëse Serbia në moment caktuar e ndron kursin politik, sillet pra e njeh Kosovën, shtet pavarë dhe sovran, vendosim marrëdhënie bilaterale, vendosim tregtinë e lirë, me siguri do të ndryshon edhe kjo situatë. Mirë, po përderisa sot kështu unë i falenderoj qytetarët shumë për një besnikri ta quj në respektim edhe të vendimit të qeverisë për taks, por edhe të mos blerjes së këtyre produkteve. Pra, ju jam një qytetarëve, mendoj se është bukur e problem pra na mu tregu kaq pavetdijshëm. Na keq kuptojnë edhe në Serbi, po na keq kuptojnë edhe në vende të tjera, thënë si është e mujt ta njerëz para 20 vjetë çka ju ka ndodhur, çka ju bën tash këta prap ja forcojnë ekonominë. Pra s'bën ashtu. Zoti kryeministër, dalim te çështja e dialogut dhe mundësia e arritjes së marrëveshjes brenda vitit 2019 për çka po insiston SBA-ja dhe BE-ja. A duhet që me çdo kusht të arrihet marrëveshja brenda vitit 2019? Është edhe një insistim amerikan sa është Donald Trump në administratë të mbyllet kjo çështje mes Kosovës dhe Serbisë. Marrëveshja që për Kosovën është një marrëveshje obligative ligjore, dhe që është gjithë përfshirëshe, pra që parashe këjt temat përfshi tregtinë e lirë që falem ne, marrëdhëniet ekonomike tregtinë e lirë, duhet mu arrit, mirë është mu arrit sot, nesër, pas nesër, kur do që mujmë, sa ma shpejt, ma mirë është edhe për Kosovën. Por, jo çdo lloj marrëveshje, pra këtu është dallimi, jo a duhet marrëveshje, duhet, a jemi vonë, a është mirë mendohet tash sa është presidenti Trump, është mirë, por jo çdo lloj marrëveshje, jo marrëveshje që lëviz kufit e Kosovës, se kjo është kthim prafa, edhe kjo është humbje totale për Kosovën. Jo marrëveshje që flet për territorin e vendit tonë, edhe shihni janë gjithë territuar me modelin e Dodik Republik, pra një republike sërbska që është në Bosnë, pa drejtat për serbët e Kosovës por jo një republikë serbe, jo një pushtet tret me kompetenca ekzekutive. Po pikrisht kjo është çështja që po diskutohet, po flitet për një skenar të mundshëm të ndarjes të Kosovës për shkputjen e veriut apo shkëmbimi territoreve si çmim i marrëveshjes përfundimtare. A ekziston vërtet një rrezik i tillë, zoti kryeministër? A ka ndonjë skenar të mundshëm që po bëhet për Kosovën? Po Serbia e ka pas këtë ide që nga koha e zotit Milošević, pastaj edhe më herët Akademia e Shkencave Serbe ka propozuar disa herë, e ka pas zoti Gjinxhić, vazhdojnë edhe udhëheqësit e Serbisë sot me të flasin për këtë ide, pra për opcionin me pazar me territore. Ky është i rrezikshëm për Kosovën, se kthen Kosovën prapa, edhe askush nga Kosova nuk jep për krajen. Pra nuk besoj që ka dikush një i zgjedhur i Kosovës, një deputet, një qytetar, dikush që do të jepte për krajen, pra hapjes së tërësisë territoriale, të integritetit territorial
edhe të kufive të venit tonë. Ka zëra që ndarja e Kosovës është në planet strategjike të Rusisë për ta fuqizu ndikimin e vetë, për ta forcu Serbinë, dhe njëkohësisht për ta fuqizu ndikimin e vetë në Ballkan. Ekziston një tendencë e një lloj politike shumë manipuluese të presidentit Putin. Po. A ju thot evropianëve edhe provon me i thonë edhe Amerikës, po Amerika ja din hilet, halet bojmë real politikë. Nuk ka më me qarmeq, po bojmë real politikë. Kuj ka më në interesat, kuj keni ju, po bojmë real politikë. A i po dënë me shfridzu një fuqit arrit me resurset, me gazin, me paret, edhe me dopsimin e disa qaqe vendimarshë në beje, për me u ripozicionu në beje, ka bo pushtimin e disa zonave të banume me Rusë për atë Rusisë, ka edhe po dënë me kryu, si me thonë, adresat e veta, ose satelitet e vetë në për Evropë. Për shembull, ishte shumë do me thonë se fakti që presidenti Putin morë pjesë në dashmen e ministrës së jashtme të Austrisë. Për presidenti Putin dasëm personale. Pastaj, shifne, kush është për ndarje të Kosovës? Kancelari i Austrisë. Kryeministri i venit të cilit ministrën e jashtme që apo politikën e jashtme në këtë rast edhe Ballkanin, i shkoi Putinin dasëm. Nuk i shkoi Trumpin dasëm, nuk i shkoi Merkeli, po i shkoi ministrës së jashtme të Austrisë, Vladimir Putin dasëm. Edhe vazhdoj me nusën. E kemi po në televizor, besoj, këtë e dini. Nëse na jem që dhe është kjo një tregues? Jo, më fani. Nëse na nuk di me i ledzu këto situata, vërtet nëse meritojmë atëra shtetin. Nëse një ministrit jashtëm, i ka shku presidenti i Rusisë, edhe në atë vend që është ministri jashtëm, që u martu, pra zonja ministri jashtëm u martu, i erë presidenti i Rusisë me dhurata personale, me ceremoni, i vetëmi musafirinderit ishte. Edhe a i shtetë po fletë për ndarin tëne. Shini, kine parasysh. Ka deklaruar se mund të pranoj qëfar do marrëveshje përfshirë edhe korrigjimin e kufirit. Cili shtetë o ka e deklaron to? Cili shtetë o ka e deklaron to? Cila politikë? Politikën e të cilën ndasëm familjare, ngjarje familjare, mur pjesë presidenti Putin. Presidenti i venit tonë, do të din, kur shkon në Alba, forum, se këtë që ajo është e gatume për indikimit pares Rusit. Se çfarë misie ka ministre jashtme Austrisë me presidentin Putin. Pra, shifne që ka i lidhë, është gazi Rusë, që o ka i lidhë një pjesë vendimarrësve evropian. Ne nuk guxojmë, mu dërzu, para këtyre influencave. Nëse ne i pranojmë këtë qasjet këtyre, ata në tërhekin në politikë anti-amerikane, jo taksa ndaj Serbisë. Që ajo mënyrë e bërjeson pjesë e një agende, edhe na me pëlqy ide në ndarjes vetë vetës, për shkak se në Austri, ai tipi po vjen dasëm si me shku në shpit vetë, do t'i kuptojmë ta. Do t'jetë momenti mram me marrë vesh na, unë e di kush janë Habsburgt, edhe e di kush janë Austria e vërtet, po një politikë ditore në Austri sot, fakti që në dashmen e ministrës jashtme ka ardhur Vladimir Putin, nuk ka shku Merkel, nuk ka shku Trump, nuk e kem pa dikon tjetër. Do të me ditë na çka kanë ndodhur. Do të ka një aleancë politike. Jo, ajo është misi personale. Shifni, është misi personale. Kur vjen dikush ndasëm, është misi personale. Atë element duhet ta din Kosova, duhet ta din presidenti ynë, duhet ta din PDK-ja. Partia e presidentit Thaçi duhet ta din çka ka ndodhur dikon. Nuk jemi anti-amerikan na, që vendosim taks ndaj Serbisë. Nuk jemi anti-amerikan na, që se kem 1 euro investim të armëqve të Amerikës. Asnjë armik i Amerikës, asnjë shtet armik i Amerikës nuk e ka 1 euro investim në Kosovë. I vetmi vend në Evropë që se ka 1 euro investim të armëqve të Amerikës jemi na. Kjo është Kosova. Është rrezik tash pas gjithë këtij pozicionimi ton, ne me na marrë këta në lojnat politike, për shembull Alba Forum, që shihet qartë, pra shihet misia personale e ministrit jashtëm me presidentin Putin, që ata e kanë bërë publike, se kanë shef këtë bota e ka pa, e na me hynë për qëto kuluare me mrite armja jonë. Ajo është rreziku. Aty jemi anti-amerikan. Nëse këta na marrin në këtë lojë politike tyre, kthehem në anti-amerikan. Si kryeministër, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar që e mbështesin çfarë do marrëveshje, konkretisht presidenti amerikan Donald Trump ka deklaruar se është i gatshëm të pranojë çfarë do marrëveshje që arrihet mes dy shteteve Kosovë, Serbi, përfshirë edhe korrigjimin e kufive mes shteteve.
shteteve. Por këmbgulse dhe e prerë në prekjen e kufive është Gjermania, si një ndër vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, e cila konsideron se prekja e kufive çon deri te destabilizimi i Ballkanit. Do të thotë se ka edhe një ndarje brenda faktorit ndërkombëtar sa i përket çastjes ndaj kufive për Kosovën. Si e shihni ju këtë ndarje pra të faktorit ndërkombëtar në çështjen e kufive? Në Amerikë nuk janë për lëvizjet kufive. Ne prej këto, ose çarçet ndryshme, shkojnë me shpjegu atyre që kjo mundet me qenë zgjidhja. Për shkak se ata vërtet janë përkrasit tonë. E kanë lënë një tolerancë saktume, po prapë kanë thonë marrëveshje e zbatueshme, e qëndrueshme, që siguron stabilitet. Pra ata kanë dalë kundër ndërimit të kufive me disa kushte tjera që i kanë nxjerrë për marrëveshjen. Amerika i ka disa kushte. Asnjëherë s'e kanë dëgjuar, i thonë Amerikës, keni carte blanche, ata kanë thonë nuk kanë carte bardhë. Çka dojnë me vendos? Duhet ta shërtojmë, është e zbatueshme, është e qëndrueshme, është stabilitet. Po, pikërisht. Pra nëse i kanë thonë të tri kushte, të trija të shkojnë kundër lëvizjes kufive në Ballkan. Mirë po, Amerikanë, duke pas se me po me shkuti Kosovës, e mi thonë Amerikanëve, edhe ata i qëtë në pozitë keqe. Pse? Atër Serbia tjetë i thonë, qysh be ju, edhe kur po dojnë këta, ju s'poleni na mu marrë vesh. Ju jeni vërtet veç pro shqiptarë. Pra se mos prekja e kufive është pro Kosovës. Edhe duke e pa, nashta na i kem qitë pozitë keqe, me ide të tilla, të lëvizjes kufive, fatkeqësisht. Dhe ai që së pari e ka proklamuar idenë e korrigjimit të kufive është presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi, jo si ndarje, por si korrigjim të kufive të Kosovës me mundësi bashkangjitje Lugina e Preshevës në Kosovë, me mundësinë e bashkangjitjes së Luginës. Ju jeni kategorikisht kundër prekjes së kufive në Kosovë. Keni diskutuar sy më sy me presidentin pikrisht për këtë temë, përveç asaj që kemi pa si deklarata nëpër media, zoti kryeministër, keni pasur konsult të drejtë për drejtë me presidentin? Kam biseduar me presidentin, kam dëgjuar diskutimet, nuk i kam të qarta se për çka fjala, se në rast të fort korrigjim, në rast tjetër, në rast padrejtësia ndaj Preshevës. Shiqoni. Nëse na jemi vende të panjohura, se kem njoft njëri tjetrin, procesi i parë është njohja në kufit ekzistues. Procesi i parë, tema e parë, pyetja e parë. Nëse na pranojmë të panjohura dhe jemi antar të KB-s, se Serbia është antare e KB-s. Nëse edhe nuk ka mos njohje me asnjë vend përfosh me ne, Serbia. Vetëm na që kemi njohur Serbinë. Në këtë botë e ka njohur. Kine parasysh pra, një vend që e ka njohur këtë botë, që është antare e KB-s, edhe që i ka tenkat në kufit e vetë, e na që kemë asnjë tenk, aja lun me ty për kufit, po kur hapen kufit, nuk jenë hap të asaj, jenë hap tut, të 17 shkurtit, të gjykatës ndërkombëtare që ta ka aprovu. Nuk guxojmë, asnjë retorik, asnjë diskutim për kufim me pranu me Serbi. Njihemi reciprokisht në kufit ekzistues, pra njihemi se s'kem nevojë na me demarku kufit, që janë markuar kufit, dihet. I ruan policia e jonë, ne e dini që ka patrullime kufitare të Kosovës, ka patrullime anej, i din NATO janë çënuar kufit Kosovë Serbi. Dhe nuk ka nevojë as për demarkim. Jo, ju lutem, pasi si jem dy shtete të pavarura. Nëse kem në një ide, mund të ulem dy shtete me fol njëra me tjetrën. Por në çështjen e njohjes, me shti kufit edhe territoret, kjo është një dëshirë me hek dorë nga vetvetja. Atër, si kush po kërkon të njohje, si cili, si ai që të ka njoft Amerika në këtë territor dhe në këta kufi, apo si në diçka tjetër që se din kur kush je. Ti apo kërkon njohje, pra si ai që të ka njoft Anglia, Franca, Gjermania, gjitha këto vende të respektueme, që e ke vu vetën hartën tonë në flamur, apo si diçka tjetër. Pra, kine parasysh hapja e territorit, e kufive, çështja e kufive, pse s'bohet demarkimi kur para njohjes. Njihen vendet ndër veti, njihen reciprokisht, edhe kem bëhet demarkim. Pse se bom demarkimin me dikën para njohjes. Na me monezimit njohën, kem pas marrë diplomatike, kem bëhet demarkimin. Ky proces liçet. Dhe sa është e rrezikshme atëherë, zoti kryeministër, kjo ide e mundësisë së korrigjimit të kufive? S'ka rrezik se s'ka me ndodhë kjo, se nuk ndodhë në Ballkan një ide e tillë. Do thotë
Unë habitem pak me këta fqit tonë, për shembull që nuk po reagojnë shumë publikisht. Unë e di që me dyrt mbylla thonë, po mos harroni hapja e çështjes së vijave të kufijve. Nuk ka me vete izolume. Nëse hapet dikun, kur ka thonë presidenti Vučić që nuk pranoj kufi me shërbe, në Bërnjak edhe një arinje, mos harroni e nënkupton edhe për Kraçi, edhe për Bosnjë, mund të nënkupton edhe për Maqedoni. Po në atë frym mund të flasim gjithë pastaj. Atë del shqiptari, thotë unë s'pranoj kufin me shqiptarëve. Edhe për çka po flasim? Po flasim për një ridizajnim të ri në Ballkan, po të cilin nuk ka forcë që e bën pa tragjedi. Pra nuk ka dikush që mund të disiplinon popujt e Ballkanit, me nxjerr do vija, me thonë këto janë vijat e reja aty ja fan luftra. Për këta kanë ndodhur luftat në Bosnjë, Kraçi, ma vonë Kosovë për këtë, jo për diçka tjetër. Po ideja për bashkangjitjen e Luginës së Preshevës së kryeministrit, sa do të ishte e mundur që të merret territori Serbisë, që është në administrimin e Serbisë pa i dhënë asgjë. Kjo është pyetja. Po nuk unë s'po du me këto diskutime, se më keq, kom ndjej domosdoshmë për shqiptarët që jetojnë në vatat e veta, në trojet e veta shekullore, pra në Lugin. Nëse jeshte ti pavarur i njoftë me një fqi, ke ndonjë ide për diskutim me fqiun tonë, si vendet njohura, është nuk e mohoj kur këtë mundësi me fol vendet me shtetin me shtet për ndonjë ide të caktuar. Për shembull, na kemi nevojë me bisedu me Maqedoninë për një investim përbashkë për një hidrocentral, po që mu i përfshin edhe pjesën e Kosovës edhe pjesën e Maqedonisë. Pra dy territoret, ose ka bisedu Jugoslavia e Titës me Shqipërinë për liçenin e Zhurit. Edhe për mundësinë e një hidrocentrali, ka pas mundërtu një hidrocentral i përbashkët Jugosllavi-Shqipëri. Pra, ekzistojnë mundësit e bisedat të shtetet ku janë të njohura dhe kur kanë marrëdhënie të mira, po shtetet që nuk janë njohur e me hapti kufi ndaj atij që s'po të njeh. Kjo është pa kuptim. Shpesh thuhet që ekziston edhe mundësia e një dakordimi për marrëveshje mes palëve, mes Kosovës dhe Serbisë, po që ende nuk është bërë publike. Jo a dyshani në diçka të tillë. Faktikisht në disa pika, jo si draft përfundimtar, po për temat që do të përfshihet. Tash kemi edhe ekipin negociatori i cili ka nxjerr parimet përmes platformës që u miratua, po sa ka të fshehta procesi i dialogut brenda, sepse shpesh është thënë që është enigmatik, është proces enigmatik. Shpresoj që e kanë kry marrëveshjen, që më kundër, t'ja japin delegacionin shtetëror, që tash në delegacione kemi për temën e dialogut. Institucionet gjitha i kanë funksionet e veta, edhe presidenti, edhe kryeministri, edhe kryeministri, po ne kemi votu delegacion, kush e ka një marrëveshje, t'ja jep delegacionit tonë, ta studiojnë ata, konsultojnë gjithë, nëse është e mirë, pse jo. Sot ja bojmë për herë vetës e fëqiut tone, kalojmë në tafa tjera, fra interesi i Kosovës është me e kry këtë tim, ju thash një marrëveshje, por nuk është marrëveshje lëvizja e kufive, pra edhe lëvizjet me territore, edhe nuk është marrëveshje një republikë e tipit Sërbska Republikë, pra me pushtetit të tretë në Kosovë, se kushtetuta jonë nuk parashek pushtet të tretë. Dhe sipas ecurive, sipas zhvillimeve që po ndodhin, kur mund të hapet rundi i ardhshëm i bisedimeve, a ka gjasa kryeministër si e sheni? Nëse dialogu është i rëndësishëm, më e rëndësishëm se taksa, atëherë në ditët që vinë. Pra, unë këtu i them edhe qytetarëve të Kosovës ta kuptojnë këtë, edhe i lusë edhe kolegët e mi politikë, po edhe palët e jashtme, partnerët tonë. Nëse taksa qenë ka më e rëndësishme se dialogu, atëherë po e mbojmë taksën as, po dialogojmë hiç. Një ditë caktuar ka mulo Serbia prej taksës edhe ka mëna njohë pa dialog. Nëse dialogu është më i rëndësishëm se taksa, atëherë duhet me dialogu pa kushte. Nuk pranoj kushte pjesëtari i popullit, që kem 20.000 zona dënume. Pas fije Krasniqi na kritikoi tha se s'keni shku me respektu memorialin e heroina, thashë të shku që kishte shumë drejt realisht. Unë pjesëtari i këtij populli e me pranu kusht. E qëfar kushti? Më thonë aji që mi ka bo ato të këqia, që pa ma ble malin, s'pranoj me fol me ty, pa ma lo malin me hitë ty, pse me pranu në këshi kushti? Qëfar faje është ka mund si popull? Mund t'i ka mund personale dhe faje. Po qëfar faje ka populli jam? Po thamun e kështu, sinqerisht. Qëfar faje është ka bo populli jam? Që duhet tash edhe mi qitë kushte me shku në tavolin. Nuk ka kështu. Nëse dikush kujton që lunë me Kosovën, din këtë shkallë, sa dhe kushte me na qitë më ullë na, me pasarësin e ati, kanë gaburan.
Nuk jemi qash qëqana, as nuk jemi qash me faj, as me behone, sa na me plëcu kushte për me mujtë mu ullë me servin, mani mare, ata du të me plëcu kushte. Edhe shqeqani në një botë normale, unë e di tash që normale, pavarësia e çdo është më arë si kërkim falje. Si kërkim falje, për ato që i kanë bo këti veni, për ato që i kanë dodhë, për ato që i kanë detyru natën me intervenu shtarakisht, se shpejti është 24 marsi, dita pse po du me folë shtot, po du me folë shtot, nëse dialogu e ka pesneve që shpothuhet, ka me ndodhë shpejt, dhe s'ka më folë për taksën mo. Po taksa është paraqitur tash pikrisht si hendek për dialogu. Shpresoj që do tjetë përjetësisht hendek. Nëse taksa është më e rëndësishme se dialogu, kur s'ke me hek, kur mi këtë dhejt, kur hiq. Pse? Nëse taksa ka problemi, kur s'ke me hek, pse me hek në taksën? Nëse përmes taksës, po ja të regekin vendin Serbis, pse me hek? A i s'po donë me na njoftë, s'po do fëqishi, po donë na mi able mallin, edhe me na qitë kushte me shku në tavolinë, pas s'ka shqiptarë, shiqar, nuk besoj që ka shqiptarë i këti vendi, që pranën kushte, a ke Hashimi, a ke Albini, a ke Isa, Fatmirja, Shpendja, Ramushja, dikusha, kush pranon kushte, pe i Serbis mu në tavolinë. Mas asaj që na ka ndohë. Nëse dikush e pranon që me kushtet i mu ullë, po çka po na vynë e tavolinë? Na s'kemi me nxjerë ku gjobe asaj tavolinë në fund. Na kemi mu bohor në tavolinë që kem pranu mu ullë me kushtet Serbis. Me na qitë Serbia kushte. E me thonë Mogherini, pa u hek taksa nuk e thiri dialog, mos e thirë heq. Në rregull jemi. Nuk ka problem? Po jo, mos të thirë kur. Kur heq mos thirë dialog. Pse na do të rrim ta që na do të konsolidojmë Kosovën që është. Edhe kjo është s'ka tjetër, se s'na kanë nënë rrugë tjetër. Ne jem për tavolinë nesër, dialog pa kushte, edhe taksa du të mu hek vetëm kur ka marrëveshjen mes dy vende. A nuk duhet me pas pak ndoshta tolerancë në këtë aspekt për shkak të miqësisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe insistimin e tyre? Kësaj miqësie kur gjati, të u bo ashtu. Shiqani, miqësia me Amerikën nuk është në vefrime ditore, javore, mujore. Nëse që këto menojmë na që është miqësia Amerikën nga bimje. Miqësia me Amerikën është që ti s'ke me hi paja Rusit të, as gazi Rusit, as influenca e Rusit. Nuk i ke lanë Talebant me hy këto me vendosë për ty, nuk i rështu me Iranin, nuk i rështu me Madurën, që kjo është miqësia me Amerikën. Nuk prishësh ti me Amerikën që i ke qitë taks Rusisë Balkanit, që është Serbia, Rusia, Balkanit. A i ka me të disiplinu, a i ka me ti ngrej vesht, a i ka me ti dhonë do ashtu, po strategjikisht, nuk jenë kundërshtimet e, mos haro, të jenë veprime ditore, javore, mujore, kaq. Po. Si kryeministër flasim pak edhe për çështjen e dy ministrave serb të cilët po vazhdojnë të mos e përfillin qeverinë e Kosovës. Ka pothuajse një vit që po i bojkotojnë mbledhjet e qeverisë. Në anën tjetër kemi edhe ndërheqjen e kryetarëve të komunave veriore. Por ekzekutivi nuk ka gjetur ende një zgjidhje për këtë problem. Është pak e problem kjo, thjesht marrëdhënia me listën serbe dhe me pjesëmarrjen e tyre në qeveri. Realisht na me kushtetutë kemi obligim në pjesë të përgjithësive në ekzekutiv me nda për komunitetet dhe për komunitetin serb, ashtu si kanë edhe vendet e rezervume e to. Tash kemi një marrëdhënie të ngrime realisht me ta. Kemi edhe një ministër të shkarkum, zotin Rikado. Tash duhet vefrojmë faktën me plotësu këtë ministrin e shkarkum, dhe këta dy të tjerët nuk janë të shkarkum, as Dalibori, as Todosjević, pra ende saj për këtë qeverisë vend, janë ministra, apo nuk janë aktiv. Një fosh marrëdhënia specifike, kemi vështirë, edhe shkarkimi ose ndarja me listën serbe, dhe vohon mund të kalon edhe në një akt jo kushtetues. Për shkak se përfaqësimi në këtë rast duhet të vi nga të zgjedhurit, jo vetëm me shku me marrë qytetar serb, se dikush më ka thënë pse si merr 2 serb qytetar, edhe thu që janë serb. Mirë, po na kemi sistem politik, pra nuk është qeveria do të me u përfaqësu të zgjedhurit politik. Në këtë rast lista serbe ka shumicën e votave në parlament. Dhe tash PSD, e cila po mbështet shumicën e vendimeve të qeverisë, ndoshta pak ja ka zbej nevojën e listës serbe, votave të listës serbe. Jo, nuk është problemi të qëndrimin pushtet, se realisht na nuk e kemi votën e listës serbe, ka prej kohës ushtrisë. Edhe për këtë jam njash PSD-s që me votën e vetë i dha garanca institucioneve të vendit me ecë përpara në disa tema jetike për vendin, si ishte ushtria dhe tema tjera. Mirë po, ka të bëjë kryesisht me një marrëdhënie edhe obligimit kushtetuese ligjor që është palë
Pra mohimi i rolit të kësaj pale i ka do ndjeshmëri në proceset e mbrëmshme politike. Zoti kryeministër, ka vazhdimsi kritika për brishtësinë e koalicionit qeveris për ndarjet e thella në çështje të caktuara. Dhe për këtë arsye, opozita vazhdimisht kërkon zgjedhje, është këmbgulse se vendi duhet të shkojë në zgjedhje të parakohshme. A do të ketë zgjedhje shpejt në Kosovë, apo a ekziston mundësia e një mocioni e votbesimi për qeverinë? Si e sheni vetën deri në përfundim të mandatit, derisa ju jep ligji? Ose di jam gjatë dita, vetëri Hamza e thani fjalë në nxehtësit Po. Ashtu e mramja tjetër, nuk e di unë këtë, dhe që thëmë dhejtë nuk menajnë këtë pjesë. Unë e kam mandatin dhe në 2021, ashtë që jam punë të të punoj me një intensitet që shini që nuk pëndrëshan, po vetëm sa po konsolidohet pra një intensitet pune, edhe për shumë punë të venit jemi shumë veprush. Ajo që deshta me thënë është nuk bën me i konfuzu debatet. Për shumë nuk i ka ndodhë qeverisht të dheqër për Ramush Haradinajt, mos me mujtë me marë një vendim. Pra me pas vot 6-6, 7-7, diçka. Debatet jashtë vendimeve, jo në normal. Po në vendime ja, ju lutem, kësaj qeverie i ka ndodhë, pra me i votu pakot ligjore ma të rëndësishme që ka historia jetës sonë qeverise. Na kemi kodin e ri penal, pakon e re ligjore që në lavdoj departamentit e shtetit të BE-ja. Kësaj qeverie i ka ndohë më votu ligji i pagave, nuk e di ku e shohin brështësinë e kësaj qeverie, ata që e shohin, po ligjin e pagave, ma përpara e kanë qute në parlament e kanë këthuj prafa. Ne kemi diskutim, për shumë, kryetari Vesheri që është edhe kryetari partisë më të madhe në koalicion, në këtë rast, ose kryetari Lima, ose Pacolli, ose unë kemi vendime ndryshme. Po vendimet që kemi marrë, si në parlament, si ligji i pagave, për shumë, vendime i përbashkëta, si vendimet në qeveri, janë vendime të përbashkëta. Për deri sa ndryshojnë, ku ndryshojnë po? Një diskutim i mbrëmshëm, një debat i mbrëmshëm. Që kjo tregon edhe një fare, po e quaj ashtu dhe pjekurie të secilit. Po ne kemi do bindje tonat politike, nuk kem shku aty vetëm që të përshtatet, unë s'kam shku mu përshtat mendimit të një partneri tjetër politik. Unë du me kontribu me pikpamet e mija, me bindje mija për vendime. Mi po vendimet janë vendime. Kur i marim në qeveri, për shemë ju shifni, shumë pak vendime të qeverisë Haradinaj ka me vota kundër abstenim. Shumica, mos me thonë 99.9% vendime, jam me këtë votat e ministra prezent. Dhe me thonë, nuk ka rrezik të prishjes së koalicionit? Si qës, nuk e sha këtë rrezik une, nuk mendoj që jemi aty, që kur tishim unë e thamë, po, është rreziku, nuk kemi ashtu, nuk kemi një gjendje tim, kemi diskutim, kemi mendimet ndryshme, shpesher për tema, vendimet kur i marim janë vendimet gjithë neve. Pra, sot vendimi për taksën të zonë, është vendim ende edhe i kryetarit Vesheri, se Partia Demokratike, ministrat e ti kanë votu pra, është edhe i ministrit... Po që ta ku kërka një pëzullu? Po që është mendim kë, po ende së është në vendim. Vendimi është endja i pari, pra është në fuqi, i platfuqishëm, vendimi i qeverisë Kosovës, me kontributin e PDK-s, të AK-s, të Nizmes, të tjerve, për taksën. Pa mund tjetë pikrisht taksa ajo që mund ta prish koalicionin? Po jo, vre nuk veshaj, si qa, me koalicionet prishen, mund mu prish, unë nuk e thësha që është funi i jetës nëse prishit koalicioni. Edhe e kom thonë disha herë që beshani, ma pak e kom mendin aty, ajo që më interesan është, cilat jënë, për shembull, na tashti, që sot në mëngjes, kom bisedu për ligjin për qeverin. Unë jam duke punu një ligj për qeverin funksional. Për shembull, kryetari i qeverisë, të ne, në Kosovë, për shembull, kryeministri, nuk ka drejtor politik. Në ministri kem drejtor politik, në qeveri ne kem këshilltar, shumë këshilltar, po s'ki drejtor politik. A do të me pas, për shembull, drejtor politik për politikat ekonomike, nga këshilltar, pra mu organizu zyra politike, për shembull, kancelarja Merkel i ka këta, presidenti Trump e ka, për shembull, sektorin e sigurisë, energjinë, e ka prej këshilltarit Bolton, e i ka me radhë këtë një departament të na, koncepti ka qenë bukur OKB. Hala kemi met në mik, si qeverisje. Unë sot punoj non-stop të i pa, ku janë defektet, nuk e dija këme qenë kryetar qeverie. Unë të qia, po unë po punoj, me alon një qeverie tashme, jo, formulen funksionale të qeverisjes. Na kemi drejtor politik ministrit jashme, po tash unë me thirë ministrin e jashtë, sot me vetë diçka, ajo është në Berlin, ose ajo është dikun jashtë. Nuk kemë mirë koordinim si shtetë, pra është dashtë kryetari, për shembull sekretari përhershëm i qeverisë të na.
Sekretari i përhershëm, është Fitim Krasniqi, një djalë i respektueshëm. Edhe kemi sekretarët e ministrive. Po, sekretar permanent. Po, edhe na i thojmë sekretar permanent, sekretar i vetëm. Shiqo, sekretari i qeverisë, ai është state secretary. Po. Sekretar shtetëror. Po, na kemi state secretary në Amerikë, ata i thojnë për politikë jashtë, për shembull, Pompeo sot është state secretary. Na do të thotë sekretarin e shtetit. Sa ai është posti i madh është sa kryeministri. Don kryeministri, nër kryeministri, është sekretari i shtetit. Ne kemi lënë të detyra disi prej kohës që bësh mos i kem guç. Na duhet me rregullu këto. Edhe qeveria vend nuk më i pash më mbi 20 ministri. 13 deri 17. Sigurisht edhe kjo çështje do të rregullohet me ligjin për qeverinë sepse qeveria aktuale ka një vëllum. Masi ke mujt me ministrash e zëvendës ministrash e. Siç masi ke mujt me masi ke mujt me vë ligjin e pagave. Që besoni nuk ka ligj më të zërshëm. Që nuk ka pas ligj më problematik. Që nuk ka pas punë më të rëndë me bon këtë vend. Që për shembull me këtë listë pagave janë korrigjuar do padrejtësi afat gjata që i kanë ndodhur vendit. Disa kategori të vendi kanë qenë vërtet keq trajtuar prej legjislaturës, prej qeverive, prej pagave, si rasti i mjekëve që ka qenë të merr. Kem konfirmuar pozicionin e gjyqësorit, kem konfirmuar pozicionin e policisë, i kemi rritë arsimit. Për shembull i kom pa do greva të kostit, i kom pa të kontrollorëve ajror, trafikut ajror. Po, i kom pa të sistemit të burgjeve. Do t'i gjojmë do mënyra, një dalë edhe atyne se ka disa mundësi për mes bonuseve caktume, ose traziqe, ose tjera, me gjithë. Mirë po, përfundimisht në Kosovë, manë e men, përfundimisht në Kosovë, po bëhet ligj për paga i dinitetshëm. Pse s'o bëhet ky ligj që 20 vjet? Veç kjo pyetje shtrohet. Pse s'e ka bëhet kë bëja? Pse s'e ka bëhet, cila do qeveri? Hera parë në histori tjetës tonë, si vend, si Kosovë, kemi ligj për pagat. Hera parë do ta kemi ligjin për qeverinë, ju siguroj, ku të bëhet ky ligj për qeverinë. Këtë tjetër Kosovë ka me qenë. Nuk është problemi veç me i kursy paret me numërt ministrive e zëvendësmisë. Jo, është problemi me kriju sistem që funksionon. Se na implementimin e kem problem. Gjithë na kritikojnë, thënë, për shembull, implementimi ka ndryshuar në qeverinë tonë për shkak të angazhimit personal tivin. Se shkoj dhe në mikromenagjim, me jena me tema, edhe mënohen për mes kolegëve të mi, ministra e tjerë me operu. Një pa ja du të me shku në bazë si sistem, jo më për shkak të personet Qipërinë. Unë të marrë neshër një kryetar qeverie që është akademik, që më në mosh, që se ka fuqinë fizike me ngajtë mas tema, ai duhet vetëm me dhonë detyrat. Kur jep ato detyra, sistemi do të me i kry punë. Aktualisht i kryjnë njerëz, nuk është sistemi. Kur bëjmë ligj për qeverinë, për shembull, a ditë që ka Kosova ligj për qeverinë, jo siguroj që e kemi pështu këtë vend. Të shpresoj. Zoti kryeministër, kur jemi te ligji për pagat, presidenti nuk e ka dekretu këtë ligj, edhe pse ka kaluar afati ligjor prej 8 ditësh, dhe kjo do të thotë se ai hyn në automatizëm në fuqi pasi që nuk e ka kthy mbrapsht. Zyra e presidentit ka thënë se kanë marrë garanca se do të premtime faktikisht nga sponsorët e ligjit se do të marrin parasysh ankesat në këtë ligj, pikërisht ato vretjet që edhe ju i përmendet. Tani ky është një do të thotë mund keni pyet më herët për grevat. Edhe unë ju kam thënë që është normal, jeni keni deklarimet e mia. Kur hartohet një ligj për pagat, e s'ka pas hera parë që vendoset me ligj kush o kush për paga. Prej presidentit, kryeparlamentarit, kryeministrit, këshilltarëve, deputetëve, këtë që kanë këtë vend. Imagjinone kur e vën ti një ligj, krejt kush do që në Kosovë, zjarfiksit për shembull, si kanë qenë lënë në Kosovë, të merë zotit. A pe zjarfiksit ty në varet jeta, se shtash na jem këtu, me na ndodhi diçka në shtëpi, kush ka me na animu? Zjarfiksi. Na i kemi lënë ata në mizerje, ka qenë gjënia më e paspjegueshme mëjshme. Pra, hera pa që bu këtë ligj, vërejtjet që dalin këtë ligj, nuk mujnë na me një herë me i korrigju. Na du të me fillu zbatimin e këtij ligji. Për me pa ndonjë handicap ose ndonjë mangësi të këtij ligji, pastaj gjatë zbatimit, aty ku ka mangësi, mund të propozohet amendamentimi, por s'ka mo vendim ad hoc të rritjes pagave. Fa tash du të me shkue, për shembull vendimi i rritjes të pagave në total, merret lehtë. Çdo vit, unë i siguroj që çdo vit kanë mu rrit pagat. Edhe çdo vit, sa herë që fillon viti i ri buxhetor do të ketë rritje të pagave. Kur bëjmë buxhetin për vitin që vjen, prapë do të ketë rritje të pagave. Po atë rritja shkon lineare. Për shembull, e kemi rrit 5%. Mund ta rritim 7% çdo vit. Por shmuj tash me thonë ja rritim shëndetësisë, e nuk ja rritim këtyne tjerëve, ose ja rritim këtyne, ja, mo tash shkon bazë ligji. Vetëm ashtu si ka para pa ligji, por vetëm e bën rritjen për gjithë.
LDK-ja po thotë se ligji në fuqi faktikisht apo dhënia e pagave me rritje do të filloj të jepet pas, po planifikohet që të bëhet gjatë kohës së fushatës. Sa ka të Po pse se kanë bëhu ata, kanë pas mundësi mi bëhu për fushatat veta. Shqy që, LDK-ja janë parti opozitare edhe i kanë ato qëndrimet e veta edhe unë i kuptoj. Mirë po kine parashysh, në kohët LDK-s ky ligj ka shkuni edhe në parlament dhe o këthuj prava. E i kanë pas 8 vete sa deputet koalicionit qeverisë atër, 2/3 plus. Unë i falenderoj gjithë për mirë kuptim për këtë ligj. Ky ligj nuk o bëhë për aleancën, për Ardhnin e Kosovës, unë jam aleancë edhe jam krenar që jam. Nuk o bëhë për një parti politike. Ky ligj, për shembull, mjekët që marrin paga janë edhe të LDK-s. Votuaj LDK, janë LDK, ashimtarët, rritja e arsimit, janë të na partive, nështë ma shpak të ka aleancë. Të polis, të zjarë fiksit, të gjyqësori, për shembull, e di çfarë lufte ka qenë me rujt pagat e gjyqësorit. Plot ka pas tendenca me i sankcionue, do që shkabim kjo. I lus, mos ta... Politisojnë? Jo, i lus ata. Le t'i shfrytëzojnë anë të mira të ligji. Se ligji është i Kosovës, nuk është i Ramush Haradinaj. Nëse janë rrit pagat e mjekve, unë me konë LDK-së, unë kësha ha mjekve që edhe na kemi ndiku me ju rrit. Bile ja u kësha rrit edhe ma shumë, po jo me kritiku rritjen e pagës, ose ja u kemë rrit policëve diçka që vërtit meritojnë shumë ma shumë, se në vitë partë luftës janë për rend dhe liqë. Me konë në LDK, vetë vendosja, kësha unë ju meritoni ma shumë, po jo me kritiku këtë rritje, se s'ka kuptim me thonë që... Jo me kritiku, ka thënë se do të japën pagat me rritje gjatë kohës së fushatës. Kjo ishte. Që dhe në fushatë, se unë e di që zjedhjo në stenitën të i LDK. Nuk e di. Pa një atër. Zoti kryeministër, faleminderit që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim për temat që shtruam gjatë këtij një orëshi. Faleminderit. Të nderuar shikues, ndoqët bisedën me kryeministrin e Kosovës zoti Ramush Haradinaj. Faleminderit për vëmendjen dhe mirëmbëjtje. Faleminderit. Faleminderit.